u kujtova. Kam dëgjuar një metodë, nuk e di se sa e vërtet është kjo, mund të duket pak edhe e çuditshme. Të thithësh pluhurin e kafes. Të jep kënaqësi. Të jep kënaqësi apo të zgjon? E kam dëgjuar nga një kamarier çek. Po, pse okay. S'është e njëjta me kafen? Po, përveç ujit. Ose ta është i mollë jeshile. Ose ta është një mollë jeshile. Është një mollë të kafshon, apo e grim, apo... Shiko se do duke të digja, do të thonë njerëzit që duke të thënë. Po, sinqerisht, më ka bërë përshtyve. Ma ka thënë një kamarier në Çeki. Më tha, konsumimi i kafes në mënyrë të tillë, pra në si që përdojë kokaina, është një zgjidhje. Atëre, kjo ka vetëm, kjo është e vërtetë dhe ka një arsye mjekësore. Wow. Përthithja në përmjet hundës, që është shumë e vaskularizuar me endë, gjaku është shumë e shpejtë. Okej.